përshëndetit të dashën zanës. Mirë se po takohemi, akohemi, ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurikulare gjuhët dhe komunikimi, lënda gjuha Shqipe klasa 9, një si amësimorë që kemi përgjithur për ditër në satme është rasa kalëzore, tansen, me mësim dhansën me lihatë të së qiri. Sim si të dashën zanës, një si si ti përdorim rasat, ju mund të gjeni një libri në gjuhës Shqipe, klasa 9, faqe 152. Te da shumë tanës, ne kemi shkëputur disa vazhe nga poezia se e bukur dolinusja e kënduar nga populli. Pra, se e bukur dolinusja, pas ka balin për ishan, pas ka vetullën gajtan, pas ka syrin si filqan, pas ka facen si bakam, pas ka hunden miskali, pas ka gojen si kuti, pas ka dhanë betësin gji, pas ka shtatin si, si silvih. rasa kalzore. Emrin, në rasën kalzore kryën funksione të ndryshme gramatikore, si për shambull, ta ku amikon, atë nuk e duroj dot, të gjithë e lartësuan të e ti. Ne nuk diskutojmë për probleme të tila. Gretët e konsideronin profesioniste. Puna me miqtë e gëzon të shumë. Pra, fjalët me ngjyrë të kuqe tregojnë për durimin e rasës skallëzore. Rasa kallëzore shërben në fjali si kundrinor i drejtë. Çdo ditë pastron të rrobat e ushtarëve. I ftova shokët për darkë. Ose rasa kalëzore shërben në fjali si kundrinor i shtrejt me parafjallë. Për shambull, diskutuan për probleme të teatrit shkuam në shkollë me makinë e të tjera. Pra, fjalët me ngjyrë të kuqe tregojnë për durimin e rasës kallësore si kundrinor i drejtë dhe si kundrinor i drejtë me parafjalë. Rasa kallëzore shërben në fjali si kundrinor i drejtë. Pra, e cila tregon qenjen ose sendin mbi të cilin bje drejt për drejt dhe primi shprehur nga një fulje kalimtare. Për shambull, iftoba shokët në dasme në motrës. Rasa kalzore, kur përdore si kalzusor i kundrinorit të drejt, të rëgon një tipar të sendit të të rëbuar nga kundrinori i drejt. Për shambull, trupin e kishte gjak, luftën kundër korupcionit, e quanim dëtyrën tonë ose shëmbuj të tjerë, si rinën e mëruan mësuase, të utën e zxodhen deputete. Kurse, fëmija pa nën, si nata pa hën, rëfimi për hërojnë, u pëlqej unë zansve, piva një kotë më qaj. Raza kalzore të rëgonë gjitha kohën e kryrës një veprimi, gjithë jave në kaluar rashi të tjelen ishim në ulqe. Pashtu, rasa kalzore të rëgon sasin apo masën, sa euro kushton libre. Ose, këtë televizion i kam blerë 300 euro. Sa ton, peshon kamioni nga rkuar me patate. Pashtu, rasa kalzore të rëgon shkakun, për shambull, erdhen për rurim mirë po rasa kalëzore për të rëgon edhe vendin si të gjithë shkuan në fshat. Një lëmë kalon në për fshatin tonë. Për mbi fshat u dhe gjuan krisma të tjera. Të rëgon në mënyrën e veprime të si na pritën me bujari e të tjera. Mirë po, në disa shpreje fraziologike, kalzoria e shuar dhe pashuar dhe si pjesë për bërse tyre. Kalcoria e përdorur me para fjallën në, mbi, për mbi, në për, të rëgon kërësisht vendin. Për shambull, vera punon në bank, zana shëtit shumë në përbot, fëmijet qëndronin ndronin pale mbi ur, me para për e mbi, shënon për mbajtjen e të mendurit e të thërnet. Për shambull, kryeministri i ri foli për dëtyrat që dalin për para qëveris ose krye ministri ri foli bi dëtyrat që dalin për para qëveris me para fjalet me pa mund të përdoret për të karakterizuar një semt si në qytetin e lash të botrintit ka mure me gur të papërpurnuar saliu është një riu me vullnet të hekort mirë po për të treguar mjetin me të cilin kryhet një veprim, si për shembull, zbot vreshta me urata, po me shpa, me shata e lopata. Po ashtu për të treguar shoqërim apo mënyrë e të tjera, si për shembull, zona e genci, vajtën në podojev me shokët dhe shoqët e të tjera. Të dashën zanës, ne e për të ty shtepie kemi për pjesën u shtrohemi faqe 155. Të dashën zanës, ne ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshe.